Në kuadër të ditës ndërkombëtare të të drejtave të fëmijëve, në Pallatin e Sportit Ramazan Jala u zhvilluan një sër aktivitete sportive, duke filluar nga loret me dorë si voleybol dhe basketbol dhe deri tek mini futbolli. Aktivitetet e larmishme u organizuan nga qendra kulturore e fëmijëve. Drejtoresha e kësaj qendre, Gladiola Busulla, u shpreh për Radio Televizionin Adrianet se në këtë ditë të shënuar të konventës duhet i kushtohet rëndësie veçantë argëtimit të fëmijëve dhe marrjes së tyre me aktivitet sportiv që duhet të jetë një nga prioritetet e brezit të ri. Në kuadrin e 20 nëntorit, ditës ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve, qendra kulturore e sportive ka organizuar aktivitetin sportiv Luajmë së Bashku. Duke qenë se konventa përmes 54 neneve të saj përmbante të drejtën e fëmijëve për t'u argëtuar, për të mësuar, për të luajtur. Ndaj kjo ditë i dedikohet një aktiviteti sportiv. Duke qenë se sporti jo vetëm të kalit, sporti të disiplinon, sporti të ndihmon të ruash një siluet të bukur. Sporti bëhet urë komunikimi me tjerët. Është mënyra për qenë i shëndetshëm dhe qytetarin nderuar në shoqëri. Loret sportive janë zhvilluar midis nxënësve të klasave të 9-ta të qytetit të Durrësit, të cilët ndjekin kurset sportive pranë qendrës kulturore të fëmijëve. Dita ndërkombëtare e fëmijëve ka nisur të festohet nga Kombet e Bashkuara në vitin 1954. Përmes saj synohet të promovohet mirëqenia e fëmijëve kudo, si dhe të inkurajohet mirëkuptimi ndërmjet fëmijëve në të gjithë botën. Gjithashtu më 20 nëntor, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara ka miratuar deklaratën e të drejtave të fëmijës në vitin 1959 dhe Konventën e të drejtave të fëmijës më 1989.